Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Hani pesara në ditë dhe efektet në shëndet do të jenë të magjishme. Konstumoni ara është koha e tyre dhe mund të përfitoni vlera maksimale. Kë frutim rekulueshëm është një burim i shkëllqyër i acideve lyrore omega 3 një loj lipidi me efekt mbrojtës për organizmin, që trupi unë nuk e prodhon dot. Për qëndrimi acideve lyrore, omega 3, ofron një sër të mirash për shëndetin duke filluar nga mbrojtja e sistemit kardiovaskular, nga efektet anti-inflamatore në rastet e asmës, në artritin reumatik, si edhe në infekcionet e lëkurës si ekzema dhe psoriasis. Gjithashtu, arat përmbajnë një substancë antioksidante të quajtur, e lagica cit, e cila forcon sistemin imunitar dhe shfaq veti antikanceroze. Arat bëjnë mirë për sistemin e qarkullimit të gjakut. Duke shtuar arra në ditën tuaj, ndërmer një një masë mbrojtës dhe për zemrën dhe qarkullimin e gjakut. Arrat janë të pasura naci dhe lyrore të pangopura dhe sti të tila, ulin kolesterolin në gjak dhe gjithashtu parendalojnë komplikacionet të cilat pasojnë nivele të larta të kolesterolit. Përveç kësaj, arrat ndihmojnë në parendalimin e mpikses së gjakut, brënda arterjeve duke parendaluar kështu edhe ataket të cilat shkaktohen nga koagullet e gjakot. Efekti antioksidant i arave mbronë në zemrën në një studim Women's Health Study në Amerikë është parë se përqindja e vdekjeve nga së mundjet e zemrës pati një ullje një mbëdhjet dheri në 19 përqind si pasojë konsumit të arrave një dhe në katër herë në javë, për katësisht, akoma më impresionante janë në rezultate që botuan në revistën Britanike të ushqimit, ku disa studime të reguan një ullë rrë 37% të reziku të sëmundjeve koronare nga konsumi katër herë në javë i arrave, Ky efekt shihet edhe nga konsumimi i frutave të tjera të thata, si që janë bajamet, stikat apo gjalpi tyre. Arrat kanë dy fishin e antioksidantëve në krasim me të gjithë arorët e tjerë dhe të shlirojnë organizmin nga radikalet e lirat të cilat e dëmtojnë shëndetin dhe qelizat dhe shkaktojnë së mundje. Si pas ekspertove, arrorët janë përgjistisht të pasur me acide i ndyrore, vitamina dhe proteina. Me gjitha të ekspertët e ushqimit shpjegojnë së njërzit nuk hanë arrorë mjaftueshëm. Një studimi fundi doli në përfundimin së njërzit duhet të hanë të pakton 8 arra në ditë. Sti pas të dhënave konsumi arrave parandalon së e zemrës, diabetin e tipit 2 dhe parendalon radikalet e lira. Në veçan ti, ngrën një artet arave në ditë ju mbron nga së e zemrës. Ndaj ato konstiderohen si një ndërushimet më të shëndechme për një riun. Përveç të pasurit, shumë antioksidant, arat të gjithashtu përmbajnë fiber, protein, vitamina, dhe minerale. Shëndeti mendor, antioksidantët dhe arrat. Një nga aspektet më interesante të arrave është roli i tyre në përmirësimin e shëndetit mendor. Arrat ndezin plot 30 transmetues nervor për trurin. Një studim amerikan analizoi përmbajtjen e antioksidantëve të 10 arrorëve të ndryshëm. Nga të dhënat, autorët e studimit të zbuluan se arat ishin më të pasura se kikirikët, bajamet, fistikët dhe arorët të tjerë. Si pas tyre antioksidantët të cilë gjenden, tek arat janë 15 herë më të fuqishëm se vitamina E. Njërëzit i shmangin arat me i denë sa të përmbajnë ndyra, por këto ndyra janë polio të pangopura dhe mono të pangopura, të cilat mbrojnë e në të gjakut. Shkencëtarët Amerikanë shpiguan se mjaftojnë 8 ara në dit për të marë përfitime maksimale. Sti pas tyre duke ngrënë 8 ara para buke një riu, mundet që të humbë peshën e tepërt, sepse arat nëzisin djesin e ngopjes afa gjatë. Duke konsumuar 8 ara qdo dit me stomak bosh, Pra, para ngrënjes njëri o do të përfitoj protein dhe mineralet të nevojshme. Arrat janë të pasura me kalium, magnez, fosfor, hekur, vitamin C dhe B, të cilat e mbajnë organismin të fort dhe të shëndechëm. Arrat janë një ndër frutat më të shëndechme për shëndetin e njëriut. Mjekët e rekomandojnë atë pas të kanë zbuluar do bitë e staj. Ja arsyet përse duhet të konsumoni arra gjdo ditë, ushqimi i trurit, acidit i omega 3 të cila gjenden me shumë mitës tek arrat, zhvillojnë trurin, përmjërsojnë kujtesën dhe proceste të tjera, arrat luftojnë depresionin. Te për ushqyese, arrat përmbajnë proteina, vitamina, acidit i omega 3, lecitin dhe indyra të shëndechme. Vitamina dhe minerale Arrat përmbajnë një sasi të lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiamin. Gjithashtu arrat përmbajnë një sasi të konsiderueshme të vitaminës E, mangan, fosfor dhe hekur. Omega 3 Omega 3 dhe omega 6 janë dy acide indyrore të cilat i nevojitën trupit për rritin e qelisave për imunitetin, gjakun dhe një kohës për parandalimin e sëmundjeve. mundjeve. Luftojnë kolesterolin. Së koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit. Arat falë prezencës acideve, indyrore, omega-3, uli nivelin e kolesterolit të keqë. Ushqim për flokun, vajarave përmban biotin dhe një kohostisht vitaminën B7, kalium, omega 3, 6 dhe 9. Këto elemente forcojnë folikulin e flokut, evitojnë në rënjën dhe trajtojnë zbogthin. Ara ka edhe veti kundër këndërmyku dhe mban larg infekcionet. Ushqim për lukurën, vitamina B së bashku me vitaminën E një antioksidant natyror në dihmon në luftimin e radikaleve të lira si pasoj e stresit duke reduktuar rudat në fityr. Vaj arave u shqen lëkurën, zbarthë rathët e zdinjë, poshtë syve dhe relakson lëkurën. Për pjellorin, arat përmbajnë kompleks vitaminash B, stifolate, riboflavin, e të tjerë. Këto vitamina, Janë te për të rëndëstishme për gruan dhe fetusin. Arrat gjithashtu lehtësojnë shenjat e shtadzaninës dhe zhvillojnë trurin e bebes. Luftojnë diabetin e tipit 2. Studimet e fundit kanë treguar se një grusht arra në dit redukton me 30% preken nga diabetit tipit 2 tek grat. Kundrë shëndoshjes, arrat përmbajnë proteina dhe fibra që ndihmojnë, Për një djetë të shëndechme Për shëndetin e kockave Arrat i bëjnë mirë kockave falë për mbajtis a acideve omega 3 Për tretjen Me qënë se arrat janë të pasura me fibra, ato janë një ushqimi shkëllqyër për tretjen si edhe lufton problemet me të Për mirëson gjumin Gjëndra pineale në trup prodhon hormonin melatonin që përgjigjet edhe për gjumin Ky hormon gjendet e karra duke e këthyre këto ushqim në një snak të preferuar për përmjërstimin e gjumit. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!